podes pitear rodas desta médica que tu metieste. Quando disse ao musulmano, eu pratico isso, se ele tem eu não tenho acredito fé, para dizer isso, eu tenho uma mão que já não me engano, não tenho acredito fé. Esperem, espero que tenha, não tenho acredito fé. Se é comentar. Po kokë sjellë ma betë, po ajo të regon mungesën e qasjes serioze në një problematikë të madhe. Feja është punë serioze, është çështje shumë e madhe. Nuk ja vlen, gjykimi dhe qëndrimi jonë ndërtohet mbi veprimin e x njeriu, sidomos nëse janë pyetje njerëz që janë rrishtazi, domethënë të fetarizum ose janë ignorant në lidhje me fenë, ose fenë e kanë tradit ma tepër sa që e kanë bindje. Pasi që na vazhdimisht kemi thonë, në çdo segment, po sidomos në segmentin e fesë, nuk merret forma e keqe e zbatimit fesë si model për fenë. E para, e dyta, nëse ka njerëzit këshe që pretendojnë se janë fetarë dhe bëjnë gabime, sidomos në rrafshin e marrëdhënieve ndërnjerëzore, mashtrojnë, lejnë, bëjnë hile. Kjo nuk do të thonë që ketë janë çështo. Kur ka njerëzit mirë që janë manifestim i denjë i fesë, edhe atë janë shumicë, atë nuk ka nevojë mi janë nashkalu ata e me marrë vetë shembullin e keq. E mbas shembullin e keq me folë, me tentu me justifiku vetëm se s'është vetë fetar. Se feja merret për argumentit, feja merret për Kur'anit, për sunetit, nga vepra për nga merit së Allah. Neve në Islam, u themi njerëzve, model e keni Muhammedin së Allah, nuk themi modelin ki mu, asë ki filan djetarin, asë filan besimtarin. Modeli jonë është Muhammedin së Allah, gjithë na mundohemi atë të ndjekim. Dikush për neve i afrohet ma shumë, dikush nuk arimi ju afrohet shumë, mirë po, aja është modeli jonë, edhe nuk ka të drejtë asë kush, do më thonë, me justifiku e qëndrimin e ti largë fesë me kësi loj arsvetime, do më thonë, me sielën e keqet të besimtarëve. Se, si do mos, kur janë këtë besimtarë të këshirë, më ka një pjesë që janë tilë, po shumë gjithë janë të mirë. Ti me se të më marrë shemull në mirë dhe më vësë jaj, ti me shemull në keqet dhe të zbosh asë jaj, asë jaj tjetëri i mirë. Edhe normalisht me këtë fakt ishte e gjunë një hijet keqe mbi fenë, pa e lezu atë, pa e studiu atë dhe pa i debatu argumentet bazën se të tret. Feja është mendoj se është qasje justifikuese, nuk është qasje asë serioze, asë dhe më thonë e sakt logike. Dhe më thonë ato mënon me ik përgjësiz vetë që ka i ka ndëj Allahot, duke thonë ju më këni gërdit. Po, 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 fakisht mundohet mi fajstu dy herë, qëta fetar me mangësit e veta për pafetarin e ti. Nëse ja i e besimtar, ja se e besimtar, nëse e besimtar dhe beson Allahun dhe librin e ti, mere fejnë për librin e ti. Dhe se beson se Muhammedi sër Allahu alisa është pegam mirë fundit, mere fejnë për ti. Lëri këta besimtar të këqia dhe normalisht mos u bo si ata dhe qërtoj ata pas ta edhin, të bonu shembulli mirë edhe me shembullin tanë demaskoj ata dhe demantoj ata. Amo kështu në këtë formë, kështë shifët se veç të idon me justifiku arsiru vetë vetën dhe normalisht mësë me idhon dhejt askujt me të thirë në zbatimin e regullat fetare. Dhe një loj mbrojtje e largët dhe thot që mësë me afrua spak regullat vetë fesë edhe me tentue me i bindje se ti e ki tamam edhe s'kanë nevoj kërkush me nguzë këte.